Ministrimin e kemi nesër të ministër, nuk e ka si përmarja. Qësh kjo si përmarja që administrimin e udhëheqës si përmarja? Jo, s'ka as mund të udhëheqë si përmarja administrimin. Administrimi është publik, është i shtetit. Mbaron këtu historia. Dhe si përmarja të mësohet, me gjithë favorët që kemi bërë gjatë kësaj periudhe, duhet kuptoj që në këtë vend nuk bëhet biznes pa paguar asgjë. Nuk bëhet biznes pa paguar asgjë. Do bëj biznes, do të paguhet gjithë detyrimet shtetërore. Mandër preve. Ndjes. Ju kërkoj ndjes. Jo, s'ka gjë, nuk është se po janë midis 70.000, le të themi, dhe 20.000 është raporti midis 2% dhe pra ka devijuar ke 2%. Dhe kjo jo për shkak të më falë. Spesoj se do më kërkosh prapë ndjesë se më do më vësh në siklet pasaj. Kërkoj ndjesë prapë. Po, po që mos ndjeri në siklet pasaj. Do më vësh në siklet. Kërkoj ndjesë. Edhe bo, për ta mbyllur, do më thënë okay, që mos kërkoj më ndjesë, do më thënë për shkak të abuzimit, thoni ju, në relacion ka përfunduar pra, në këtë pikë. Po ma ndiq logikën, dakord. Pra si për marja, tenton, kjo është një betejë pafund me tani, se nuk është se kjo është një betejë sotme, kjo është një betejë pafund me që si përmarja bën për të shmangur. Aman mos më kërkon më të falur, beton. Më të falur mos më kërkon. Jo, ja, sinqerisht, është turp që po diskutojmë këtu për frigoriferët, se më bë kohë gjatë këtu dhe kjo çështja e frigoriferëve është kthyer historisht si çështja e tavave, shishave të birrës. Që sa herë bëhet paketë fiskale, vinte njëherë etiketa, njëherë tapa, njëherë kjo, njëherë ajo. Ama pa zonë.